Për shëndetje, në këtë video do të shpjegojmë si të shkarkojmë faturën e pagesës për të bërë aplikimin e formularit A2 në universitet. Si fillim duhet të aksesojmë websajtin ualbania.al dhe jemi aktualisht në këtë website, do të klikojmë tek aplikimi A2 A3. Për të shkarkuar faturën duhet të logohemi si maturant. Në këtë rast, do të vendosim ID-n e maturës dhe ID-n personale të maturantit. Plotësojmë të dhënat. Pasi kemi plotësuar ID-n e maturës dhe ID-n personale, klikojmë në butonin Identifikohuni. Atëherë, jemi në ndërfaqen e maturantit. Për çdo maturant në sistemin arsimor në Shqipëri, faqen në këtë ndërfaqe të dhënat e maturantit ka ndërfaqen e vet, i cili mund të aksesoj nga UAlbania. Këtu mund të shkarkojmë faturën në form elektronike për të bërë pagesën qoftë në bankat e nivelit të dytë apo në postën shqiptare. Ne do të klikojmë për të shkarkuar faturën tek butoni shkarko. Shkarkohet fatura, e cila përmban të dhënat e maturantit, do të kemi parasysh kodin e aplikimit i cili është shumë i rëndësishëm për të ruajtur në mënyrë që mbikëqyrësi i sistemit të bëjë konfirmimin e pagesës për çdo maturant në sistem. Pra ky kod duhet të ruhet dhe të dërgohet pas pagesës në bank, të dërgohet mbikëqyrësi të sistemit të maturantit në mënyrë që të bëhet konfirmimi i pagesës. Pasi shkarkohet në formë elektronike, ky formular duhet të printohet dhe të bëhet pagesa në bank. Për të dalë nga sistemi, klikojmë në emrin e maturantit, klikoj dil, dëshironi të dilni, klikoj po dhe dalim nga sistemi. Kjo ishte edhe shkarkimi i faturës në formë elektronike nga UAlbania për çdo maturant. Ju faleminderit.